Zbuloni cilat janë shenjat e horoskopit që nuk din të thonë jo. Peshqit. Peshqit janë këtu për t'ju ndihmuar, për t'ju ngushëlluar, për t'ju mbështetur dhe nëse kërkoni, nuk mendojnë dyherë, ata do të thonë po. Menjëherë, ditën ose natën, me shi ose diell, për shkak se janë të ndjeshëm dhe emocional, ata nuk llogarisin kohën apo sakrificat që do t'u duhet të bëjnë dhe zakonisht i vendosin nevojat e të tjerëve para tyre. Edhe nëse vërtet ndihen keq apo nuk janë dakord, nuk do të thonë asjo. Bricjapi. Le të fillojmë me këtë. Bricjapi nuk dëshiron të zhgënjej asnjë nga njerëzit e tij. Dhe është i pushtuar gjithmonë nga një ndjenjë përgjegjësie, kështu që ai do të pranojë të bëjë ose të ofrojë diçka, edhe kur orari i tij është i mbushur ose nuk pajtohet fare, përndryshe ai do të ndihej në faj. Nëse e gjeni butonin e tij, atëherë dijeni se bricjapi i përdredhur dhe i rrept do të bëhet një tapet për të shkelur. Peshorja nuk mund të rezistoj, as nuk i pëlqen të thotë jo dhe të prish faqen, pasi nuk dëshiron të lëndoj askënd, veçanërisht njerëzit që i do, i pëlqen ose thjesht dëshiron të ketë një përshtypje pozitive për të dhe të mos ta mendoj si një person të keq. Megjithatë, në shumicën e rasteve kur thot po, ajo më vonë pendohet ose ngre kokën nëse ka bërë gjën e duhur, pasi nuk është e sigurt nëse është e duhur për gjithçka. Nëse duhet apo e di në tërsi situatën dhe nuk i bën pa drejtësi asnjë pale. Virgjëresha. Virgjëresha është shenja e dhënjes, por është edhe efikase në çdo gjë që bën. Për këtë arsye mbledh rreth saj shumë njerëz, të cilët i kërkojnë ndihmë ose japin dorën për të arritur diçka. Vetë kuptohet që ajo nuk do të thotë kurrë jo, jo nuk mundem, ose jo, nuk dua. Ose sepse jo, thjesht nuk është në fjalorin e saj. Edhe nëse nuk pajtohet fort, pasi është raskapitur për pjekjet për të bindur dikë, më në fund e bën. Më pas, ajo iritohet dhe natyrisht ngatrohet me veten dhe pa aftësinë e saj për të refuzuar.